meer in de lagaat. Ik heb er lekker iets van gezien. Ik moet dat checken in de beeld. Ik vond dat je dat je dat je kan niet hebben. Sot është Niko Peleshi, ka takim dyshma paguan ata biletën dhe unë po bëj një lloj detyre. Atë ndalon më këtë trenë dhe se shumë. Unë vetë është papunë dhe që vajti sakrificën. Njeri u bën kompromisën një.